إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فلندريمت لفدريمت أذريمت حمدي شوفتم الله عز وجل درس الصلوات والسلام والبرزمر درقوان شمطيرستان محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم familjes e ti, shokve të ti dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin në rrugën e ti deri në ditën e gjykimit, Allah na bën prej tyre. Amin. Vëllezër të dashur besimtar, tema të cilën fillimisht ta përkujtoja veten time, pastaj inshallah do të përkujtoj edhe juve, ka të bëjë me temën lutja e të mbiturit në borx. Pra do të flasim në lidhje me atë vëlla musliman apo motër muslimane që është sprovuar dhe është i mbitur në borxhe. Ne e dimë o vëllezër se Allahu xhaleshanuhu ka caktuar që rendi, ligji i Zotit në këtë jetë është që njeriu të kalojë në vështërsi të ndryshme. Në ato vështërsi që sprovohet njeriu në jetën e dunjas, është edhe sprova e borxhmarrjes. Kjo nuk është problematike pse dikush merr borxh tek dikush. Kjo është më se normale dhe është prej ligjeve të cilat Allahu xhaleshanuhu i ka vënë në funksionimin e jetës së njeriu në këtë botë. Mirpo, nëse dikush është sprovuar me sprovën që është i mbitur në borxhe, ai vëlla musliman apo motër muslimane duhet fillimisht ta di se larja e borxheve apo kthimi i borxheve është çështje e cila është në dorë të Zotit. Dhe borxhi kthehet vetëm atëherë kur Allahu xhaleshanuhu cakton. Mirë po, kjo kërkohet një punë që ka të bëjt me zemrën. Dhe kjo është çështje që duhet neve të na flejt në zemrën. E jo të kemi në zemrën diçka çka e prish këtë kuptim. Orse të kemi bindjen maksimale, pa fije dyshimi se o Allah, është rregull të sprovohem me borxhe ja që unë u sprovova, por se unë jam i bindur thellë në shpirtin tim dhe në zemrën time, se vetëm ti mundesh që mua të më largosh këtë sprovë apo sprovën e borxhit. Pasi që ta kemi patur këtë bindje, çështja tjetër që është tepër e rëndësishme, apo mund të themi është kusht. Kur themi kusht, e veç është e ditur se pa atë nuk plotësohet, në një dëshirë që dëshiron ti ta realizosh pa plotësimin e kushtit. Kusht për kthimin e borxhit është edhe angazhimi i imi dhe i joti maksimalisht. Pra maksimalisht mos na zënë gjumi i natës, ne vetëm duke punuar që ne ta kthejmë borxhin. Por se më e rëndësishmja e të gjitha këtyre, më ajo çfarë neve na bën ndryshimin në jetën tonë dhe na mundson kthimin e borxhit, është lutja Allahun xhaleshanuhu duke i plotësuar edhe këto dy kushte që unë i përmenda më lart. Pra, lutja e zën vendin më të rëndësishëm, sepse kur ne e lutim Allahun, ai na pranon neve lutjen
Atë herë Allahu i bën edhe kushtet për kthimin e tij. Ndërsa këtë çështje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka shpjeguar në disa mënyra dhe na ka shpjeguar në disa fjalime të tij. Në një rast pejgamberi alaihi salatu wasallam që transmeton Aliu radiallahu anhu enne mukatiben gja e hu fe kual. Ishi duke qëndruar Ali radiallahu anhu një dit dhe i erdi një rob që kishte bërë marveshje me zotriun e ti që nëse aj i jep kaq pare zotriun të ti, zotriu i ti dhe të aliroj, dhe të aliroj nga robria dhe ajma pas dhe tjetë dhe të të i lirë. Mirë po, ky robi i është afruar afati që t'ja kthej ati parat për kundër që t'fitoj lirin e ti dhe i është ngushtuar situata dhe aj nuk ka mundur që aj t'a kthej borgjin. Qëfar këshiloj pejgamberi a.s. Aliu e transmeton këtë këshilë dhe thot inni kad agjistu an nuk ja tebeti fe inni, pra u ankua dha unë nuk mund t'a plëtsoj atë pagesën time që qemi lirë të lutem më këshilo qëpar të bëj kërkom këshim nga Azreti Aliu. Për gale le uallimu ke kelimat, allemenihin në Resulillahi sallallahu aleyhi wasallam, ta të pësoj fjallë që mi mësoj për jamberi sallallahu aleyhi wasallam mua, le u kjane aleyke mëthel u gjebelin sabirin dejnen e dahu Allahu ang. Thot, si kur të këti të të ketë borç edhe sa kobra, sa kodra e sabirit është një kodrë, thuaj që është një kodrë shumë e madhë pra në Jemen, Allahu do të kryet ti atë borgjin. Pra Allahu me fjallë tjera do t'i plotësoj kushtin që ti të dalësh nga aj borgj. Për kallë, ju përgjitha atëherë qëpar sa, e pejgamberi a.s. qëpar të themi, kallë, Allahumme këfini bi halalike an harami. Është mirë dhe se kemi mundësi të mësojmë pra ashtu si që ta pejgamberi a.s. Nëse jo, atër le të mësojmë në Shqip, nëse jo tekstualisht le t'ja marim sot që mundemi që njëri t'ja marim kuptimin dhe t'ju themi Allahut, nuk e pa qëtër tekstualisht, por në kuptimin e kësaj t'i lutemi Allahut. Allahumme këfini bi halalike an harami. O Allah, shumë e rëzishmë është, o Allah, ma mundëso që unë në jetën time të kemë gjithë shka qëfar është halal. Këfini bi halalike an harami dhe të lutëm o Allah mos ma bëj që unë të kemë të posedoj në jetën time diçka e fituar në rrugën e harami. Wa gnini bi fadlike ammen siwak. Kjo është rëndësishme. O Allah, të lutem, më jep mua pasuri, më jep mua aftësi, më jep mua kapacitete, të cilat unë do t'i kërkoj veç nga ty, dhe të lutem, o i madhi Allah, mos më bëj mua të nevojshëm tek asnjë prej njerëzve. Në një hadith tjetër pejgamberi alayhisalatu wassalam, në një rast tjetër tha kështu. An Enes radiallahu anhu qal, transmeton Enes Allahu qoftë i kënaqur me të, duke thënë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha Muadhit, pra e këshillonte Muadhin. E la uallimu ke duaën të dërru bihi lëu kjana alejke mesel u gjebelin uhudin dhejnë le dahu Allahu angë. Dhe o Muaz, atë të mësoj sa unë ty një lutje, që nëse të këti kja borç, edhe nëse borçi arin madhësin, sa është kodra e uhudit, Allahu ka premtuar që insha Allah ajë dhe ta largoj nga ti këte borç. Kull ja Muaz, atër e sa pojë dërguar e Allah, atër për janë zëmë tha, thuaj kështu o Muaz. Allahumme malike l-mulki, tuhti l-mulke men të sha, o tenzi o l-mulke min men të sha. Êshtë mirë, si që thamë edhe më parë, ta mësojmë kështu si që ka thëmë për janë dërse, nëse jo, për këtimi. Nëse nuk mundemi dhe për këtimi, të pak të në kuptimin e këtyre fjalve. Tha, o Allahu im, ti je sunduesi i gjithësisë. Ti i jep pushtet kujt të duash dhe ja merr atë nga kush të duash.
وتعز من تشاء وتذل من تشاء. او الله تي ان كربن كرنار نيريون ده تي ايچ پشتron نيريون بيتي كل خير. او الله ندورن تنده اش يجيت خيري انك على كل شيء قدير. Vërtet, o Allahu im, ti je caktuesi për gjithçka në gjithësi. Rahmanet dunja wal akhire, o Allah, unë besoj thellë e pranoj dhe jam i bindur, se ti me rahmetin tënd funksionon gjithçka në dunja edhe në akhiret. Tu'tihima men tasha wa tamna'u minhuma men tasha. Ti e shpërndan rahmetin tënd me urtësinë tënde ndaj kujt të duash, dhe ti me urtësinë tënde e merr rahmetin, mëshirën nga kënd të duash. Irhamni, kjo është lutja. Irhamni, o Allah, më lësho mëshirën tënde. Rahmeten tugnini biha an rahmeti men siwak, o Allah, të lutëm lëshon më shirë të unë, sa që me atë më shirë do të mjaftohem unë dhe nuk do të shkoj të asnjëni të kërkoj më shirë. Lusim Allahun Gjellëshanu, me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti atë larta, të ja mundësoj qdo muslimani i cili ka borgë ndaj dikujt, Allahu ja këtheft ato borgje sa më parë, amin. Lusim Allahun Gjellëshanu, që botën islame, e cila është engarkuar me kriza ekonomike dhe krizat të ndryshme, dhe i është randuar qëtash edhe më shumë me këte virus, lutemi o i madhi Allah, me rahmetin tënd, largo çdo borç nga besimtarët, largo çdo piklim nga besimtarët, largo çdo gabim nga besimtarët, dhe të lutemi ktheuja besimtarve çdo piklim dhe mërzi, ktheuja në gëzim dhe hare. Amin. E kulli koli hadha, estagfirullahe li walekum, wali gjemi muslimin e min kulli dhe më të estagfiru, e tobu i lehinehu, e tobu abur rahim.